Imagjinoni se sapo keni bler makinën e ëndrave tuaja. Është i fuqishëm, i qetë, dhe ka atë kambio automatike moderne që ndëron marshin me delikatesën e një pëshpëritjeje. Një ditë, ju vini në një semafor që e dini se zgjat për gjithmonë. Për një përzierje, komoditeti dhe një zakoni të vjetër të trashëguar nga makinat manuale, ju vendosni levën në pozicionin e parkimit ndërsa prisni. Kur drita bëhet jeshile, ju përpiqeni të kaloni në marsh të drejt për drejt, por leva ndihet sikur është ngjitur në shasi. Ju dëgjoni një çarje të tmeshme metalike që vjen nga brendësia e makinës dhe papritnas, automjeti kthehet në një objekt të pajet 2 tonësh që bllokon trafikun. A e dini se një gabim i thjesht parkimi mund të vendos nëse makina juaj arrin 300.000 kilometra apo nëse kthehet në skrap para 50.000? Kjo është arsyeja pse sot ne do të zvogëlojmë 21 gabimet më kritike operacionale që bëni sa herë që hipni pas timonit. Qëndroni, sepse gabimi numër 7 është diçka që 90% e njerëzve e bëjnë gabim çdo ditë dhe është një bombë me sahat për xhepin e tyre. Numri 21. Kaloni në pozicionin e parkimit në lëvizje. Gabimi numër 21 është shpreha maksimale e padurimit në timon dhe një nga më shkatërueset për integritetin fizik të transmetimit. Kjo ndodh shpesh kur jeni duke mbërritur në shtëpi ose në punë. Makina është ende duke lëvizur me disa kilometra në orë dhe, përpara se gomat të ndalojnë plotësisht, ju rrëshqitni levën në pozicionin park. Në atë moment, shpërthen një betejë e dhunshme brenda kutisë së shpejtësisë që asnjë komponent mekanik nuk është projektuar për të fituar. Për të kuptuar dëmtimin, duhet të vizualizoni kapësin e parkimit. Imagjinoni një rrotullim që rrotullohet në solidaritet me rrotat e makinës dhe një krah të vogël metalik, i ngjashëm me një thonjë, që përpiqet të përshtatet midis atyre dhëmbe për të bllokuar lëvizjen. Nëse makina është ende në lëvizje, ajo rrot po rrotullohet. Kur gozhda detyrohet, ai fillon të kërcej mbi dhëmbët metalik, duke gjeneruar një tingull të shpejtë trokitje që shumë e ngatërojnë me një rregullim të thjeshtë, por në fakt është tingulli i metalit që shkatërohet. Ky ndikim i përsëritur mund të thijej gozhdën ose më keq të dërgojë fragmente të metalit të ngurcuar në rrjedhën e vajit të transmetimit. Pasi ato qipa hyjnë në sistem, ata veprojnë si një virus. Ata udhtojnë nëpër trupin e valvus, duke gërvishtur cilindrat e brendshëm dhe duke bllokuar solenoidet që kontrollojnë ndryshimet e ingranazheve. Rezultati përfundimtar është zakonisht një transmetim që dridhet, qëndroni vdekur në një marsh ose thjesht ndallon bllokimin kur parkoni, duke e kthyer makinën tuaj në një rrezik publik që mund të rrotullohet tatpjet në çdo moment. Mekanikët e quajnë këtë insekti dembel, sepse shmangja e tij kërkon vetëm të presësh edhe një sekond që shpejtësia të leccoj 0. Nëse vlerësoni llogarinë tuaj bankare, sigurohuni që bota të ndalloj përpara se dora juaj të preka të përzgjedhës. Numri 20. Vendosni neutral në semaforet. Pozicioni 20 na çon në një debat të përjetshëm që ka shkaktuar më shumë prishje se sa zgjidhje. Shumë shofer kanë besimin e gabuar se kalimi i transmetimit në neutral, ndërsa presin që drita të bëhet jeshile, ndihmon në kursimin e karburantit ose uljen e ngarkesës në motor. Kjo praktik është një mbetje nga ditët e karburatorëve dhe kutive të shpejtësisë manuale, por në një transmetim automatik modern është një recetë për konsumimin e parakohshëm të paketave të tufës dhe vulave të presionit. Kur e mbani makinën në drive dhe shtupni frenat në një semafor, konvertuesi i çift rrotullues po bën punën e tij. Thith energjinë e motorit përmes lëngut hidraulik. Nuk ka asnjë kontakt fizik që gjeneron konsumim në këtë pikë. Vaji thjesht qarkullon dhe nxehet në një mënyrë të kontrolluar. Megjithatë, duke lvizur levën në neutral dhe më pas duke vendosur përsëri në marsh të drejt për drejt kur semafori ndryshon, ju detyroni kutinë e shpejtësisë të kryejë një cikel të plot presioni. Solenoidet duhet të hapen, lëngu duhet të mbush daulet dhe disqet e tufës duhet të përfshihen nën presion për të filluar lëvizjen. Përsëritja e kësaj manovre të panevojshme 50 herë në ditë në trafik të rënd shton mijëra cikle fërkimi në vit që kutia nuk duhet të kishte vuajtur. Me kalimin e kohës, kjo bën që ndërrimi të bëhet i çrregullt ose ju ndjeni një zhurmë sa herë që ndizni makinën. Përveç kësaj, ekziston një rrezik sigurie. Nëse keni nevojë të kryeni një manovër të shpejtë evazive për të shmangur një aksident të pasmë, do të humbni sekonda jetike duke riaktivizuar ingranazhin. Rregulli i artë i ekspertëve është i thjeshtë.
Nëse makina do të ndaloj për më pak se 3 minuta, leva nuk do të lëviz nga vendi i saj. Transmetimi juaj do t'ju falenderoj me vite shërbimi shtet. Numri 19. Për shpejtimi në bosh ose misja nga neutrali. Në numri 19, gjejmë një nga praktikat më abuzive dhe vizualisht tërheqëse për shoferët pa përvojë, por që specialistët e transmetimit e konsiderojnë vetvrasje mekanike. Ai përfshin rrotullimin e motorit ndërsa makina është në neutral dhe më pas lëvizjen e levës në pozicionin e drejtimit papritur. Objektivi zakonisht është të qëlloni me një kërcitje gomash, por ajo që ndodh në të vërtet është një goditje hidraulike dhe mekanike që mund të thojë kutinë e transmisionit. Kur motori rrotullohet në neutral, pompa e vajit e transmetimit rrotullohet me shpejtësi të lartë, duke gjeneruar presion të jashtëzakonshëm që pret të lëshohet. Duke angazhuar ingranazhin e drejt për drejt menjëherë, e gjithë ajo energji transferohet menjëherë në disqet e fërkimit dhe ingranazet planetare që janë statike. Është si të përpiqesh të ndallosh një sharr rrethore me duar të zhveshura. Gjehtësia e gjeneruar në atë mikrosekond rreshqitje është aq ekstreme sa mund të vitrifikoj materialin e tufave, duke bërë që ato të humbasin kapacitetin e tyre kapës përgjithmonë. Dëmtimi nuk kufizohet vetëm në disqje. Ndikimi mund të përdredh boshtet hyrëse, të thuaj montimet e motorit dhe madje të dëmtoj diferencialin. Shumë automjete moderne kanë sisteme elektronike mbrojtëse për ta parandaluar këtë. Por edhe me to, stresi që vendosni në vulat e brendshme të gomës është shkatërues. Një vulë që dështon për shkak të presionit të tepër, do të thotë që kutja do të humbas aftësinë për të mbajtur ingranazet, duke rezultuar në një riparim që shpesh është përtej vlerës së tregut të një makine të përdorur. Nëse jeni duke kërkuar për adrenalin, blini vetes një makinë garazh. Nëse jeni duke kërkuar besueshmëri, kur mos e trajtoni makinën tuaj të përditshme si një lodër fillestare. Numri 18. Varet ekskluzivisht nga pozicioni i parkimit. Gabimi numër 18 është aq i zakonshëm sa është bërë një normë e rrezikshme shoqërore. Parkoni makinën, vendosni levën në P dhe dilni pa aktivizuar frenin e parkimit. Nëse jeni një nga ata që i besojnë verbërisht atij pozicioni të vogël të levës, veçanërisht në shpate, ju po luani ruletë ruse me integritetin e transmetimit tuaj dhe ndoshta sigurinë e mjedisit tuaj. Siç e kemi përmendur tashmë, pozicioni i parkimit varet nga një komponent i vogël i quajtur ratchet. Kur e lini makinën në një pjerësi pa frenën e dorës, 2 ton pesha e automjetit tuaj mbështetet tërësisht në një copë metalike jo më të madhe se një gisht njeriu. Kjo krijon stres brutal ansor në kushinetat dhe ingranazet e brendshme. A keni vënë re ndonjëherë se kur doni të dilni nga një parking i pjerët, leva është jashtëzakonisht e fortë dhe lëshon një tingull të dhunshëm klonimi kur e lëvizni? Ky tingull është çkatja që lëshohet nën presion ekstrem, i cili gërrjen metalin dhe dobëson mekanizmin. Mënyra e duhur për ta bërë këtë, e miratuar nga çdo inxhinier automobilistik, është një ritual me 4 hapa që shpëton jetë dhe transmetime. Së pari, ju e ndaloni makinën plotësisht me frenën e këmbës. Së duti, ju vendosni levën në neutral. Së treti, ju aktivizoni frenat e dorës fort dhe lëshoni frenën e këmbës për të lejuar frenat e rrotave të thithin peshën e makinës. Më në fund, dhe vetëm atëherë, e lëvizni levën në pozicionin e parkimit. Në këtë mënyrë, ratchet është pa ngarkesë dhe vepron vetëm si një masë dytësore sigurie. Nëse injoroni këtë procedurë, mos u habitni kur një ditë leva ngjec, ose më keq, mekanizmi lëshohet dhe gjeni makinën tuaj në rrugën e shtëpisë së fëmijët tuaj. Numri 17. Kaloni. Midis marsheve përpara dhe mbrapsht pa u ndalur. Ne erdhëm në numrin 17, një gabim zakoni që zakonisht bëjmë kur jemi me nxitim, kur manovrojmë në hapësira të ngushta. Është ajo tendenca për ta vendosur makinën në mbrapsht, ndërsa makina është ende duke u rrotulluar pak përpara, ose anasjeltas. Tinglon si një manovër e qetë dhe profesionale, por për trupin e valvulës së transmetimit tuaj është ekuivalente me një qark të shkurtër mekanik. Transmetimet automatike funksionojnë duke ridrejtuar lëngun hidraulik përmes një labirinti kalimesh. Kur ndryshoni drejtimin, kompjuteri duhet të mbyll disa kthetrat dhe të hap të tjerat. Nëse makina është ende duke lëvizur në drejtim të kundërt, pjesët e brendshme po rrotullohen në një drejtim, ndërsa sistemi përpiqet i detyrojë ato të rrotullohen në tjetrin.
Kjo gjeneron një rritje të nxehtësisë dhe fërkime masive në disqe që nuk janë krijuar për të ngadalësuar automjetin, por për të transmetuar energji. Frenat e rrotave janë të lira dhe të lehta për të ndryshuar. Tufat e brendshme në një transmetim kërkojnë uljen e të gjithë kutisë dhe çmontimin e saj deri në vidën e fundit. Shoferët që bëjnë këtë gabim shpesh vërejnë se me kalimin e kohës, makinës i duhet më shumë kohë për të aktivizuar marshin kur ndryshojnë pozicionin, ose se ka një vonesë të ndjekur nga një goditje e fortë. Kjo tregon se vullat e brendshme kanë filluar të lëshojnë vendin ose se disqet e fërkimit janë konsumuar deri në atë pikë sa nuk mund të kafshojnë fort. Rregulli është i palëvishëm. Makina duhet të jetë me 0 km/h me këmbën në fren përpara çdo ndryshimi të drejtimit në lev. Është një pauzë e dut që do t'ju kursej mjera në faturat e punëtorisë. Numri 16. Zbrisni shpatet në neutral. Gabimi numër 16 është një mit i kursimit të karburantit që refuzon të vdes, edhe pse inxhinieria moderne e ka bërë atë të vjetruar. Shumë shofer, kur përballen me një zbritje të gjatë në rrugë, vendosin levën në neutral, duke menduar se motori do të pushojë dhe makina do të rrotullohet lirshëm pa shpenzuar asnjë pikë benzine. Ky është një nga vendimet më të rrezikshme që mund të merrni, si për sigurinë tuaj fizike, ashtu edhe për shëndetin e transmetimit tuaj automatik. Së pari, le të flasim për lubrifikimin. Transmetimet automatike mbështeten në një pompë vaji që drejtohet drejt për drejt nga motori. Kur e vendosni makinën në neutral, por rrotat vazhdojnë të rrotullohen me shpejtësi të lartë për shkak të inercisë së pjersisë, pjesët e brendshme të kutisë së shpejtësisë vazhdojnë të lëvizin shpejt, por motori, duke qenë boshe, e bën pompën e vajit të funksionojë me kapacitetin e saj minimal. Kjo do të thotë që ju po detyroni komponentët e brendshëm të rrotullohen me lubrifikim dhe ftoje të pamjaftueshme. Është një veshje e heshtur që gatuan transmetimin nga brenda jashtë. Përveç kësaj, nga pikpamja e kursimit, sistemet moderne elektronike të injektimit janë shumë më të zgjuara se shoferi mesatar. Kur e lini makinën në një marsh të drejt për drejt gjatë zbritjes, sistemi zbulon se nuk po shkelni gazin dhe ndërpret furnizimin me karburant pothuajse plotësisht, duke përdorur lëvizjen e rrotave për të mbajtur motorin të rrotullohet. Në neutral, motori duhet të konsumojë karburant në mënyrë që të mos fiket. Por gjëja më serioze është humbja e kontrollit. Pa frenat e motorit, ju i nënshtroni frenat një stresi termik brutal që mund të çojë në dështimin e tyre pikërisht kur ju nevojiten më shumë. Numri 15. Tërheqja e gabuar e automjetit. Mbërritëm në numrin 15 me një situatë emergjente që zakonisht përfundon në tragjedi mekanike. Imagjinoni makinën tuaj të ngjecë për shkak të një defekti elektrik dhe vendosni që një mik t'ju tërheq disa bloqe në garazhin më të afërt duke përdorur një litar. Nëse makina juaj është automatike dhe lejoni rrotat lëvizëse të rrotullohen në asfalt ndërsa motori është i fikur, ju po shkatërroni transmetimin tuaj në kohë reale pa e ndezur makinën. Siç e përmendëm më herët, pompa e vajit të transmisionit funksionon vetëm kur motori është i ndezur. Nëse tërhiqni makinën me rrota në kontakt me tokën, ingranazet planetare dhe disqet e fërkimit detyrohen të rrotullohen nga forca mekanike e rrotave, por nuk ka lëng që qarkullon për t'i lubrifikuar ato ose për të shpërndarë nxehtësinë e krijuar nga ai rrotullim. Në më pak se disa milje, fërkimi i thatë mund të arrijë temperatura aq të larta sa komponentët e brendshëm saldohen së bashku, duke e kthyer një prishje të thjeshtë elektrike në një riparim mijëra dollarësh. E vetmja mënyrë e sigurt për të transportuar një automjet automatik është në një platformë ku asnjë nga rrotat e tij lëvizëse nuk prek tokën. Nëse nuk keni mundësi tjetër dhe manuali i prodhuesit e lejon atë në kushte ekstreme, nuk duhet të kaloni kurrë 30 km/h ose distanca udhëtimi më të mëdha se 5 km. Megjithatë, rreziku është aq i lartë sa rekomandimi profesional është kategorik. Nëse motori nuk rrotullohet, as rrotat nuk duhet. Një shërbim vinçi me shtrat të sheshtë është pafundësisht më i lirë se një kuti ingranazji i re. Numri 14. Mos përdorni fare frenën e dorës. Gabimi numër 14 është një zgjatim i zakonit për të mbështetur vetëm në pozicionin e parkimit, por fokusohet në neglizhencën totale të sistemit të frenimit të parkimit ose parkimit. Shumë shofer besojnë se frena e dorës është diçka që përdoret vetëm në makinat manuale ose kur parkoni në kodra jashtëzakonisht të pjerta. Në një automatik, ku është një gabim konceptual që gjeneron lodhje të panevojshme në të gjithë motorin.
Kur parkoni në një sipërfaqe që duket e sheshtë, ka gjithmonë një prirje të lehtë që as syri i njeriut nuk e percepton. Kur lëshoni pedalin e frenave pa e aktivizuar frenën e dorës, makina lëviz disa centimetra derisa të bllokohet kthimi i transmisionit. Ajo lëkundje e vogël që ndjeni është pesha totale e makinës që godet mekanizmin e brendshëm të kutisë. Gjatë muajve dhe viteve, ku ndikimi vazhdueshëm gjeneron hapësirë në montimet e motorit, në nujet CV dhe natyrisht në vetë mekanizmin e mbëdhjes së transmisionit. Frena e dorës është projektuar për të mbajtur makinën nga disqet e rrotave ose daulet, të cilat janë komponent të konsumuar nga jashtë dhe të lehtë për t'u zvendësuar. Transmisioni është projektuar për të lëvizur makinën, jo për të shërbyer si spirancë e përhershme. Zakoni i vendosjes së frenave të dorës, edhe në garazhin tuaj të shtëpisë, siguron që transmetimi të qëndrojë i relaksuar, ndërsa makina nuk është në përdorim. Është një ndryshim zakoni që nuk kushton asgjë dhe mbron saktësinë e ndryshimeve të ingranazeve në planin afatgjatë. Numri 13. Ingjoroni rrjedhjet e vogla të lëngut. Në pozicionin e 13, hyjmë në fushën e mirëmbajtjes parandaluese të dështuar. Shpesh, shoferët vëren një njoll të vogël të kuqeremt në dyshemen e garazhit dhe vendosin ta injorojnë atë sepse makina vazhdon të zhvendoset gjathtas. Ky është ekuivalenti mekanik i injorimit të një plagje që nuk do të ndalojë gjakdervjen. Në një transmetim automatik, niveli i lëngut nuk është një sugjerim, është një kërkesë kritike operacionale që sistemi të funksionojë. Ndryshe nga vaji i motorit, i cili lubrifikon dhe pastron, lëngu i transmisionit, ATF, është gjithashtu mjeti me të cilin transmetohet fuqia dhe ekzekutohen ndërrimet. Nëse niveli bie qoftë edhe pak për shkak të një cop litari të vjetër ose një vule të thatë, presioni hidraulik brenda trupit të valvuls fillon të luatet. Kjo bën që disqet e tufës të mos shtupen mjaftueshëm, duke rezultuar në rrëshqitje të lehtë. Kjo rrëshqitje provon nxehtësi, dhe nxehtësia është armiku numër 1 i transmetimit automatik. Një transmetim që funksionon me lëndë të ulët digjet brenda shumë kohë përpara se të ndizet ndonjë dritë paralajmëruese në pult. Në kohën kur ndjeni se makina rrëshqas ose rrotulimet rriten pa lvizur makina përpara, dëmtimi është zakonisht i paktjeshëm. Kontrollimi vizual në makinë një herë në javë dhe kontrollimi i nivelit të lëngut nëse makina juaj ka një shkop është mënyra më ekonomike për të shmangur skrapin. Një vaj është një thirrje për ndihmë nga makina juaj. Mos prisni çaj të heshtur. Numri 12. Mbani kemben në gaz, ndërsa ndërroni marsh. Gabimi numër 12 është një vezë drejtimi që ndodh kryesisht kur kryeni manovra të shpejta, të tilla si kthesa ose kur dilni me nxitim nga një parkimi. Konsiston në mostrëshimin e pedalit të gazit gjatë lëvizjes së levës nga reverse në direkt ose anasjelltas. Megjithse shumica e kutive moderne të ingranazeve kanë mbrojtëse elektronike, detyrimi i një pakete tuftë angazhohet ndërsa motori është një agresion mekanik i panevojshëm. Kur motori është në 1500 ose 2000 rrotulime në minutë dhe ju vendosni një marsh, diferenca në shpejtësi midis motorit dhe transmetimit duhet të absorbohet nga lëngu dhe disqet. Duke mbajtur mbutjen të shtupur, ju po eliminoni fazën e sinkronizimit të qetë që ndodh gjatë boshjes. Rezultati është një goditje që shkon përgjatë të gjithë linjës së transmetimit, nga konvertuesi i çift rrotullues në boshte. Ky zakon jo vetëm që konsumon materialet e fërkimit, por gjithashtu shtrin zinxhirët e brendshëm në rastin e rasteve të tipit CVT ose dëmton ingranazet planetare në rastet konvencionale. Mënyra e duhur për të operuar është gjithmonë të hiqni këmbën nga gazi, të prisni që motori të bjerë në rrotulimet e tij boshe, të ndryshoni marshet, të ndjeni se transmetimi është angazhuar, zakonisht zgjat gjysmë sekonde, dhe më pas të përshpejtoni përsëri. Rrjedhshmëria në operacion është në shkrimi i një shoferi që di të kujdeset për investimin e tij. Numri 11. Forkoni motorin të ftohtë. Së fundi, e mbyllim këtë pjesë të parë të kapitullit me vendin e 11, një gabim që prek si motorin, ashtu edhe transmetimin. Shumë shofer e nisin makinën në mëngjes dhe dalin menjëherë në rrugën kryesore duke kërkuar për shpejtim maksimal. Ajo që ata harrojnë është se lëngu i transmetimit është shumë më i trash kur është i ftohtë dhe nuk rrjedh aq lehtë nëpër kanalet e ngushta të trupit të valvuls. Në temperatura të ulta, vaji i transmisionit ka nevojë për disa minuta për të arritur temperaturën e tij optimale të funksionimit, kur vetit e tij të viskozitetit lejojnë mbrojtje të plotë. Nëse kërkoni ndryshime të shpejta dhe me rrotulime të larta me vaj të ftohtë,
vullat e brendshme janë në presion të tepërt dhe disqet mund të mos marrin lubrifikimin e duhur, duke shkaktuar konsumin të parakoshëm nga kontakti metal-metal. Nuk bëhet fjalë për ta lënë makinën në këmbë për gjysmë ore në derën e shtëpisë, e cila është gjithashtu jo efikase, por për të voxitur pa probleme për 5 ose 10 minutat e para. Parandalon butjen e plot dhe lejon që gjillpra e temperaturës të rritet përpara se t'i kërkojë transmetimit të funksionojë në stres. Ky gest i vogël i durimit të mëngjesit mund të jetë ndryshimi midis një kuti ngranazi që zgjat 10 vjet dhe asaj që fillon të dështojë pas 5. Numri 7. Shtypni frenen dhe gazin në të njëjtën kohë. Rritja e frenave. Gabimi numër 10 është një nga praktikat më shkatëruese që një shofer mund të shkaktojë në një transmetim automatik, shpesh i referuar në botën e performancës si brake boosting. Kjo teknik konsiston në shtypjen e pedalit të frenave me këmbën e majt me të gjithë forcën e mundshme, ndërkohë, njëkohësisht, për shpejtimin me këmbën e djathtë me selektorin në pozicionin e drejtimit. Qëllimi është të lejohet motorit të ngrihet dhe të gjenerojë presion nxitës në motorët turbo, ose thjesht të arrijë çift rrotullues maksimal përpara se të lëshojë frenën për përshpejtimin e rrufes. Megjithatë, ajo që ndodh brenda kutisë së transmetimit është një proces i shkatërimit të përshpejtuar termik që pak komponent mund t'i rezistojnë. Në një transmetim automatik konvencional, motori dhe kutia e shpejtësisë janë të lidhura nga konvertuesi i çift rrotullues, një komponent hidrodinamik i mbushur me lëng. Kur kryeni këtë manovër, motori po përpiqet të kthejë turbinën e brendshme të konvertuesit me forcë të jashtëzakonshme, por rrotat bllokohen nga frenat, që do të thotë se boshti hyrës i transmetimit nuk mund të lëvizë. Në këtë skenar, 100% e energjisë kinetike të prodhuar nga motori, që nuk shtërohet në lëvizje, shtërohet, sipas ligjeve të termodinamikës, në nxehtësi të pastër brenda lëngut të transmetimit. Në pak sekonda, temperatura e vajit mund të rritet mbi 150 apo edhe 200 gradë Celsius, duke tejkaluar menjëherë pikën e thyrjes kimike të lëngut. Kjo ngrohje e menjëhershme shkakton atë që kimistët e quajnë oksidim termik. Vaji i transmisionit humbet vetitë e tij lubrifikuese dhe aditivët e tij mbrojtës degradohen, duke u bërë një llak ngjitës dhe acid. Ky lak fillon të vendoset në komponentët më delikate, si solenoidet e kontrolit dhe valvullat e trupit hidraulik. Përveç kësaj, nxehtësia ekstreme bën që vullat e elastomerit dhe guarnicionet e gomës të bëhen të brishta. Një seancë vetme e këtij lloji drejtimi mund të zvogëllojë jetën e transmetimit me vjetra mijëra kilometra, duke lënë disqet e fërkimit të djegur dhe një sistem hidraulik të prirur ndaj dështimeve katastrofike për shkak të sedimenteve të djegura të bllokuara. Numri 9. Ingjuroni dridhjet e lehta ose rreshqitjet. Vendi numër 9 fokusohet në një gabim diagnostikues dhe qëndrim, vetkënaqësi përballë simptomave të hershme të dështimit. Shumë shofer vërejnë se her pas here, transmisioni ndryshon marshin në mënyrë të çrregullt me një gung të vogël metalike, ose atë që njihet teknikisht si rreshqitje, ku rrotullimet e motorit rriten në mënyrë disproporcionale, përpara se marshi tjetër të përfshihet me një kërcitje. Duke qenë se këto janë simptoma që ndonjëherë zhduken pas disa minutash vozitje, ose që ndodhin vetëm në mënyrë sporadike, ne priremi të mendojmë se janë truke të makinës. Kjo është neglizhenca që e zhderon një riparim prej disa qindra eurosh në një zëvendësim të plotë të mjera. Rreshqitja është shenja e pagabueshme se disqet e fërkimit brenda paketave të tufës kanë humbur aftësinë e tyre kapse. Këto disqe janë të veshura me një material të specializuar ceramike ose letre, që i lejon ata të çiftëzohen pa probleme në presion hidraulik. Kur presioni është i pamjaftueshëm, për shkak të një solenoidi të lodhur ose lëngu të degraduar, ose kur materiali i fërkimit është konsumuar nga përdorimi, disqet rreshqasin kundër njëri tjetrit. Ky fërkim gjeneron nxehtësi ekstreme të lokalizuar, që lëshon grimca mikroskopike të materialit të djegur. Këto grimca udhtojnë në të gjithë qarkun e transmetimit, duke vepruar si një agent kërrjes që lëmon muret e brendshme të pompës së vajit dhe kalimet e trupit të valvullës. Të injorosh këto idiote do të thotë të lejosh transmetimin të vetë kanibalizohet. Sa herë që ndjeni atë tërheqje, transmetimi po humbet materialin strukturor. Ajo që fillon si një vonesë e thjeshtë në aplikimin e presionit, mund të rezultojë në bllokimin e plot të filtrit të transmetimit, duke shkaktuar një humbje totale të presionit dhe duke e lënë automjetin të imobilizuar.
Teknologjia moderne lejon që koha e përshtatjes së tufave të vëzhgohet me anë të një skaneri profesional. Nëse kompjuteri zbulon se një tufë po merr më shumë se normalisht për të mbyllur, sistemi po paralajmëron se fundi është afër. Adresimi i problemit në këtë pikë lejon pastrimin dhe ndryshimin e solenoideve, por nëse prisni që rrëshqitja të jetë konstante, e vetmja zgjidhje e vërtet do të jetë një rindërtim total. Numri 8. Mos e ngroni kutinë në mot ekstrem. Në numrin e 8, trajtojmë fizikën e lëngjeve në kushte të temperaturës së ulët. Ekziston një keqkuptim se vetëm motori duhet të ngrohet para filimit të udhëtimit. Realiteti është se lëngu i transmisionit automatik, ATF, është shumë më i ndjeshëm ndaj ndryshimeve të viskozitetit se sa vaji i motorit. Në klimat ku temperaturat bien në ngrirje, ATF bëhet jashtëzakonisht e trash, duke humbur aftësinë e saj për të rrjedhur shpejt nëpër kanalet labirintike të trupit të valvuls, të cilat mezi janë diametri një floku njeriu. Kur një shofer fillon makinën në një mëngjes të ftohtë dhe godet menjëherë drive për të përshpejtuar, ata po i nënshtrojnë transmetimin stresit masiv hidraulik. Për shkak të viskozitetit të lartë të vajit të ftohtë, pompa e transmetimit duhet të bëjë përpjekje shumë më të mëdha për të lëvizur lëngun. Kjo mund të çojë në kavitacion, një fenomen ku fluskat e ajrit formohen në vaj që, kur shembet, godet sipërfaqet metalike me një forcë erozive. Përveç kësaj, ndryshimet e marsheve ndodhin me një vonesë të konsiderueshme, sepse duhet më shumë kohë që lëngu të mbush domat e pistonit që aktivizojnë tufat. Kjo vonesë bën që disqet e fërkimit të fërkohen me njëri tjetrin për më gjatë përpara se të bllokohen plotësisht, gjë që përshpejton konsumimin në mënyrë eksponenciale. Për të shmangur këtë dëmtim, nuk është e nevojshme ta lini makinën boshe për gjysmore, gjë që është jo efikase vendotse. Metoda e duhur është të ndizni motorin dhe, pas një minute, të kaloni ngadalë levën nëpër të gjitha pozicionet: park, reverse, neutral dhe drive, duke mbajtur çdo pozicion për rreth 10 sekonda. Kjo e detyron lëngun të qarkullojë nëpër qarqe të ndryshme dhe të nxehet nga fërkimi i kontrolluar në konvertuesin e çift rrotullues. Pasi të ketë filluar makina, duhet të vozitni jashtëzakonisht mirë, duke shmangur përshpejtimin e fortë ose ndryshimet e marsheve me rrotullime të larta, derisa matësi i temperaturës së motorit të ketë arritur pikën e tij normale të funksionimit, e cila zakonisht përkon me një temperaturë të pranueshme të lëngut në kutinë e shpejtësisë. Numri 7. Përdorni çdo vaj universal. Vendi numër 7 është një nga shkaqet më të mëdha të vdekjes së papritur në transmetimet moderne. Përdorimi i lëngjeve të pasakta. Në të kaluarën, pothuajse çdo makinë mund të përdorte një lëng të tipit Dexron 2 ose Mercon. Sot, transmetimet janë pjesë jashtëzakonisht specifike të inxhinierisë me toleranca unike mekanike dhe kërkesa kimike. Megjithatë, shumë punëtori të pavarura dhe dyqane pjesësh reklamojnë të ashtu quajturat lëngje universale ose me shumë automjete, duke pretenduar se ato plotësojnë specifikimet e vjetëra prodhuesve të ndryshëm. Ky është një thjeshtim kimik që mund të rezultojë fatale. Çdo lëng transmisioni është formuluar me një paketë aditivesh shumë specifike që përcakton viskozitetin e tij, rezistencën ndaj oksidimit, aftësinë për të shpërndarë nxehtësinë dhe më e rëndësishmja, koeficientin e fërkimit. Disa transmetime kërkojnë një lëng që është shumë i rrëshqitshëm për të lejuar ndryshime të padukshme të marsheve, ndërsa të tjerët, të tilla si transmetimet me tufë të dyfisht ose çift rrotullues të lartë, kanë nevojë për një lëng me modifikues fërkimi për të ndihmuar disqet të angazhohen me qëndrueshmëri të menjëhershme. Nëse përdorni një lëng universal në një rast që kërkon një specifikim teknik me fërkim të lartë, disqet do të rrëshqasin vazhdimisht. Anasjelltas, nëse përdorni një lëng shumë agresiv në një kuti të projektuar për butësi, ndërrimet do të jenë të papritura dhe do të dëmtojnë montimet e motorit dhe ingranazet e brendshme. Përveç çështjes së fërkimit, ekziston çështja e përputhshmërisë kimike me materialet e brendshme. Guarnicionet, vulat e pistonit dhe izolimi i kablove të brendshme të transmetimit janë bërë nga polimere specifike. Një lëng me paketën e gabuar të aditive mund të bëjë që këto vulat të flyen, të kuren ose degradohen kimikisht, duke shkaktuar rrjedhje të presionit të brendshëm që përcjellësi nuk do t'i vërej derisa transmetimi të ndalojë së punuari plotësisht. Rregulli i përgjithshëm është absolut. Kur mos pranoni një lëng që nuk thot në mënyrë eksplicite në paketim se plotëson standardin e saktë të prodhuesit të makinës suaj.
Për së shesham, ZF Lifeguard 8, Toyota WS, Mercedes-Benz 236.15. Kursimi I pak parave në naftë është investimi më I shtrenjtë që mund të bëni. Numri 6. Shpëllajeni motorin me ujë në presion. Ne arrim në numrin 6 me një gabim të lindur nga estetika dhe pastërtia e keqkuptuar. Motori I kot I një makine moderne është një xhungël elektronike e ndjeshme dhe transmetimi automatik është në thelb një kompjuter që menaxhon presionin hidraulik. Rreth strehimit të kutisë së shpejtësisë janë sensor të shumtë shpejtësie, sensor të temperaturës dhe, mbi të gjitha, lidhësi kryesor që komunikon njësinë e kontrollit, TCM, me solenoidet e brendshme. Këta komponent janë krijuar për t'i bërë ballë lagështisë ambientit, spërkatjeve të rrugës dhe ngjehtësisë ekstreme, por ato nuk janë të dizajnuara për t'i bërë ballë një rrym uji qindra bar nga një rondele me presion. Kur një person drejton shtizën e ujit në presion në transmetim për të hequr pluhurin ose njollat e vogla të vajit, forca e ujit është në gjendje të kapërcejë vulat e gomës të lidhësve elektrik. Pasi uji depërton në brendësi të një lidhësi, kombinimi I energjisë elektrike dhe mineraleve në ujë fillon një proces pothuajse të menjëhershëm të elektrolizë dhe korozionit galvanik. Me kalimin e ditëve, kunjat metalike janë të veshura me një oksid jeshil që rrit rezistencën elektrike. Kjo bën që sinjalet e dërguara nga sensorët të mbërrijnë të korruptuar në kompjuter. Një transmetim që merr sinjale elektrike të çrregullta do të fillojë të silet në mënyrë të paparashikueshme. Ju mund të vendosni të zbresni papritur me shpejtësi të lartë, ose të hyni në modalitetin e mbrojtjes, ose modalitetin limp, ku kutja e shpejtësisë bllokohet në një marsh të vetëm, zakonisht I treti, për të parandaluar dëmtime të mëtejshme. Ajo që është më e keqja është se ky dëmtim është shpesh I ndërprerë dhe shumë I vështirë për një mekanik të përgjithshëm për t'u diagnostikuar, duke quar në zëvendësimin e pjesëve të shtrenjta, kur problemi ishte thjesht një livs sulfat. Nëse vendosni të pastroni motorin, bëheni me motorin të ftohtë, përdorni produkte specifike për yndyrën që aplikohen me një shishe lak dhe shpëlajeni me një rrjedh ujë pa presion, gjithmonë duke mbrojtur komponentët elektrik me plastik. Numri 5. Gabimi I gomave me madhësi të ndryshme. Gabimi numër 5 duket, në shikim të parë, të jetë një problem I mirë mbajtjes së shasisë, por ndikimi I tij në transmetim është I drejtë për drejtë dhe shkatërues. Transmetimet moderne automatike mbështeten tërësisht në të dhënat që marrin nga sensorët e shpejtësisë së rrotave, sensorët ABS. Këta sensor informojnë kompjuterin e transmetimit saktësisht se sa shpejt po rrotullohet secila gomë. Nëse montoni goma nga marka të ndryshme në të njëjtin boshtë, ose nëse keni një gomë të re dhe një gomë shumë të konsumuar, diametri I përgjithshëm I rrotës ndryshon. Edhe nëse ndryshimi është vetëm disa milimetra, ajo rrotë do të duhet të rrotullohet me një shpejtësi të ndryshme për të mbuluar të njëjtën distancë si partneri I saj. Për kompjuterin e transmetimit, ky ndryshim rrotullimi është një shenjë se diçka nuk shkon. Në shumë automjete, sistemi do të interpretojë se një rrotë po humbet tërheqjen, duke aktivizuar pa nevojë sistemet e kontrollit të stabilitetit ose duke rregulluar vazhdimisht rrëshqitjen e konvertuesit të çift rrotullues për t'u përpjekur të kompensojë humbjen e supozuar të kapjes. Kjo rezulton në një cikël të vazhdueshëm pune në komponentët e brendshëm, që duhet të jenë në qetësi gjatë drejtimit linear. Në automjetet me 4 rrota, AWD, dëmtimi është edhe më I shpejtë. Ndryshimi në rrotullim detyron diferencialin qendror ose tufën e transferimit të punojë vazhdimisht për të tretur atë ndryshim në shpejtësi, I cili mbinqehet lëngun e transferimit dhe përfundimisht këput disqet e brendshme brenda disa muajsh. Edhe diçka aq e thjeshtë sa presionet shumë të pabarabarta të inflacionit mund të gjenerojë këtë efekt. Një rrotë me presion të ulët ka një rreze më të vogël efektive dhe rrotullohet më shpejt. Prandaj, mirëmbajtja e transmisionit përfshin edhe gomat. Është jetike që të 4 gomat të jenë të njëjtit model dhe matësi dhe që rrotullimet të bëhen çdo 10.000 kilometra për të siguruar që konsumimi të jetë uniform. Nëse pësoni një shpim dhe duhet të përdorni rroton rezervë, e cila zakonisht është më e vogël, vozitni me shpejtësi të ulët dhe vetëm distancën minimale të nevojshme në punëtori. Përndryshe, do të gatuani diferencialin dhe transmisionin e makinës suaj për një çështje të thjeshtë gjeometrie. Numri 4. Mos kontrolloni për rrjedhje ftohese, për zjerje vdekjeprurese.
Në pozicionin numër 4, James skenarin më katastrofik për një transmetim automatik, i njohur në zhargonin mekanik si milkshake luleshtrydhe ose qumësht roz. Si që përmendëm më herët, transmetimi duhet të ftohet dhe për këtë përdor një shkëmbues nxehtësie që në shumicën e automjeteve është integruar brenda radiatorit kryesor të motorit. Lëngu i transmisionit rrjedh nëpër kanale të brendshme të rrethuara nga ftosi i motorit. Problemi lind kur radiatori plaket ose kur përdoret një ftos me cilësi të dobët që gërrjen muret e brendshme të këtij shkëmbuesi. Nëse ndodh një çarje e vogël në kanalin e brendshëm, presioni i sistemit të ftojes së motorit, i cili zakonisht është konstant, e shtyn antifrizin në qarkun e transmetimit. Në momentin që ftosi, i cili në thelb është ujë dhe glikol, përzihet me vajin e transmisionit, ATF, ndodh një reakcion kimik katastrofik. Uji shkatëron menjëherë ngjitësinë që mban materialin e fërkimit të ngjitur në disqet e tufës së çelikut. Brenda pak minutash, materiali i fërkimit del si letër e lagur, duke notuar në të gjithë transmetimin dhe duke bllokuar çdo kalim vaji. Ky fenomen quhet smoothie luleshtrydhe, sepse vaji i kuq kur përzihet me ftosin e bardhë ose jeshil, merr një pamje të trash krem roz. Pasi ky lëng hyn në transmetim, dëmtimi është praktikisht i paktjeshëm. Vulat e gomës fryen dhe deformohen, dhe qarku i shkurtër elektronik i brendshëm. Mënyra e vetme për ta parandalluar këtë është të kryeni mirëmbajtje rigoroze të sistemit të ftojes së motorit, duke ndryshuar antifrizin çdo 2 vjet për të parandalluar që ai të bëhet acid dhe të hajë radiatorin nga brenda. Nëse ndonjëherë kontrolloni nivelin e ftosit dhe shihni njolla vaji, ose nëse vaji i transmisionit duket qumështor, mos e lëvizni makinën. Zbulimi në 5 minutat e para mund të shpëtojë kutinë, por 5 kilometra më vonë, transmetimi do të jetë skrap. Numri 3. Vozitja me një sistem ftoje të gabuar. Gabimi numër 3 është një zgjatimi i atij të mëparshëm, por i fokusuar në stresin e nxehtësisë operacionale. Shumë shofer injorojnë problemet e vogla të temperaturës në motorët e tyre, të tilla si një termostat që ngec her pas here, një ventilator që bën zhurmë, ose një radiator pjesërisht i bllokuar nga papastërtia e jashtme. Logjika e shoferit mesatar është: për sa kohë që gjillpra nuk arrin në zonën e kuqe, nuk është problem. Megjithatë, për transmetimin automatik, puna disa gradë mbi temperaturën e tij ideale është një dënim i ngadaltë dhe i qetë me vdekje. Ekziston një rregull i përgjithshëm në inxhinierinë e transmetimit. Për çdo 10 gradë Celsius që lëngu funksionon mbi 90 gradë, temperatura e tij optimale, jeta e vajit përgjysmohet. Nëse temperatura normale e motorit tuaj është 90 gradë, por për shkak të një sistemi të dobët ftojeje po funksionon në 100 gradë, vaji juaj i transmisionit po degradohet 2 herë më shpejt se normalisht. Në 110 gradë, degradon 4 herë më shpejt. Nxehtësia e tepërt prish zinxhirët molekular të vajit, duke e shndëruar atë në një lëng ujër që nuk mund të mbajë më presionin hidraulik të nevojshëm për të mbajtur fort kthetrat. Kur vaji mbingjehet, transmetimi fillon të përjetojë atë që ne e quajmë zhvendosje e butë. Shoferi vëren se makina ndihet e ngadaltë, sikur është e vështirë për të ecur përpara. Kjo për shkak se tufat e brendshme po rrshqasin pak për shkak të viskozitetit të ulët të vajit të nxehtë. Kjo rrshqitje gjeneron nga ana tjetër më shumë nxehtësi, duke krijuar një rreth vicioz që përfundon me karbonizimin e lëngut. Mbajtja e radiatorit të pastër nga insektet dhe papastërtit, sigurimi që ventilatorët të funksionojnë me të gjitha shpejtësitë dhe ndryshimi i termostatit në mënyrë parandaluese janë të gjitha detyrat e mirëmbajtjes së motorit që kanë një ndikim të drejtë për drejtë në jetëgjatësinë e transmetimit. Numri 2. Fikni makinën me një marsh të ndryshëm nga P. Pozicioni numër 2 i referohet një zakoni mbëljeje që duket i padëmshëm, por mund të çojë në konflikte të rënda në sigurinë elektronike dhe mekanike të automjetit. Shumë shofer, kur mbërrin në destinacionin e tyre, kanë zakon të fikin motorin, ndërsa leva është ende në drive ose reverse, dhe vetëm atëherë e zhvendosin selektorin në pozicionin park. Në automjetet moderne me përzgjedhës elektronik, makina zakonisht lëviz kutinë në P automatikisht, por kjo vendos stres të panevojshëm në aktuatorët elektrik dhe logjikën kompjuterike. Problemi kryesor qëndron në lubrifikimin dhe menaxhimin e presionit. Kur fikni motorin, pompa e vajit të transmisionit ndalon së rrotulluari menjëherë, duke hequr të gjithë presionin hidraulik në sistemi.
Nëse makina zhvendoset pak, edhe me disa milimetra, ndërsa lëvizni levën nga D në P me motorin e fikur, komponentët e brendshëm lëvizin pa mbrojtjen e filmit të vajit në presion. Përveç kësaj, në kutitë e shpejtësisë automatike, pozicioni parkimi aktivizon një komponent mekanik të quajtur parkim, i cili është një pëk e vogël metalike që bllokon boshtin e daljes. Nëse kjo kapse futet ndërsa makina ka ende një minimum inerci dhe pa ndihmën e presionit hidraulik që menaxhon butësinë e mekanizmit, ndodh një goditje mprehtë që, me kalimin e kohës, mund të konsumohet ose thyej racet, duke lënë makinën të paaft për të bllokuar parkimin. Nga pikpamja elektrike, fikja e motorit në një ingranazh të ndryshëm nga P mund ta lërë njësinë e kontrollit të transmisionit në një gjendje konfuzioni. Kur automjeti riniset, kompjuteri duhet të kryejë një sër kontrolesh për të verifikuar pozicionin aktual të valvulave të brendshme. Nëse ka një mospërputhje midis asaj që kompjuteri mban mend dhe asaj që sensorët zbulojnë gjatë fillimit, makina mund të shfaqë një gabim në pult ose, në raste ekstreme, të parandallojë ndizjen e motorit për siguri. Protokolli i duhur duhet të jetë gjithmonë: ndaloni makinën plotësisht, vendosni frenën e parkimit, kaloni levën në P dhe në fund fikni motorin. Numri 1. Zakoni i bregdetit në neutral në zbritje. Ne kemi arritur gabimin më të rëndë, numrin 1 në listën tonë të zakoneve shkatëruese të drejtimit. Bregdet ose ngasje në neutral, në shpatet 8 pjetë. Ky është një mit i vazhdueshëm që vjen nga epoka e makinave me karburator, ku besoi se vendosja e makinës në neutral në një 8 pjetë kursente karburant sepse motori ishte në punë. Në një makinë moderne, kjo nuk është vetëm e rreme. Sistemi i injektimit ndërpret plotësisht karburantin kur zbrisni, por përdor gaz për të mbajtur boshën në neutral. Por është një mënyrë e garantuar për të shkatëruar transmetimin tuaj automatik. Dizajni i një transmetimi automatik varet në mënyrë kritike nga raporti i rrotullimeve të motorit me shpejtësinë e rrotave. Pompa e vajit, e cila siguron lubrifikim dhe ftoje për të gjitha ingranazet planetare dhe disjet e fërkimit, është e lidhur drejt për drejt me boshtin hyrës. Nëse e vendosni makinën në neutralitet ndërsa zbresni nga një kodër me 100 km/h, motori bie me rreth 800 rrotullime në minutë. Në këto rrotullime, pompa e vajit jep shpejtësinë minimale të rrjedhës së lubrifikimit. Megjithatë, rrotat po rrotullojnë komponentët dalës të transmetimit me një shpejtësi shumë të lartë. Ju po detyroni komponentët e brendshëm të rrotullohen me shpejtësi të lartë, ndërsa lubrifikimi është praktikisht ineksistent. Kjo mungesë lubrifikimi shkakton ngrohje me fërkim të thatë në kushinetat dhe ingranazet planetare. Përveç kësaj, duke qenë në neutral, lëngu nuk qarkullon me forcë të mjaftueshme përmes ftosit të jashtëm, kështu që nxehtësia e gjeneruar nga inercia bllokohet brenda strehimit. Por rreziku nuk është vetëm mekanik, është për siguri. Në neutral, ju humbni frenat e motorit, gjë që ju detyron të abuzoni me frenat e shërbimit, të cilat mund të mbinshehen dhe dështojnë, fenomeni i zbejes. Dhe nëse keni nevojë të përshpejtoni papritur për të shmangur një pengesë, vonesa ndërsa kompjuteri përpiqet të sinkronizojë rrotullimet e motorit me një transmetim që rrotullohet me shpejtësi të lartë, do të shkaktojë një ndikim mekanik brutal kur aktivizoni ingranazet, gjë që mund të thejë montimet e kutisë apo edhe boshtin e makinës. Kur, në asnjë rrethan, mos e vendosni transmisionin në neutral, ndërsa automjeti është në lëvizje. Duke ardhur në fund të kësaj analize teknike mbi kiminë dhe zakonet, bëhet e qartë se jetëgjatësia e një transmetimi automatik nuk është çështje fati, por rezultati drejt për drejt i një disipline mirëmbajtjeje dhe funksionimi. Ne kemi zbërthyer se si nxehtësia është armiku publik numër 1, pavarësisht nëse gjenerohet nga manovra agresive si brake boosting ose neglizenca e sistemit të ftojes së motorit. Ne kemi kuptuar se lëngu i transmisionit nuk është thjesht një vaj, por një komponent i sakt inxhinierik që nuk pranon zëvendësues universal ose ndotje uji. Rituali i kujdesit për një transmetim të përjetshëm përmblidhet në respektimin e fizikës së sistemit, lejimi i lëngut të arrijë temperaturën e tij të punës përpara se të kërkojë përpjekje, duke siguruar që gomat të mos ngatërojnë sensorët elektronik dhe, mbi të gjitha, duke kuptuar se leva e marsheve nuk është një lodër për të kursyer karburant në zbritje.